aty trupy jemi të gjithë të kështet anëtarë. Një dorë, një gjisti, tjetëri këmba, tjetëri zëmbra, tjetëri qafa, tjetëri koka. Jemi gjimtirë të trupit të Zotit, të gjithë të për këtu, klerik dhe lejk. Dhe të talenduar nga Perëndia, si cilë to ka dhuntin e vetë, pse kemi nevoj në shoqëri ka të gjitha profesionet. I mirë është në roba qepsi, po dhe berberi duhet dhe i, po dhe mjeku duhet në sëronjë, po dhe avokatet në mbrojnë në japë të drejtën, po dhe letrari të në hapë gjësit me filozofin, me fjallën, se frima grenë dalgët e detit dhe fjalla drison mendjen e njeriut, e edukon, e urtëson, e mençuron.